Ka nisur një natë më parë, edicioni 29 i festës së verrave dhe gështenjave në Pogradec, duke nxjerrë në pah prodhimin e verës si një traditë e hershme e qytetit liqenor. Tradita në qytetin ton vazhdon. Të thënë të gjithëve që Pogradeci është prodhues, është shijues, po njëkohësisht është dhe festues me verën. Sasia e prodhuesve të artizanëve shposhtohet, ose më thënë qilaret po mbushen më tepër, po njëkohësisht është ndjekur edhe një politikë për shtimin e gështenjës, sepse ajo është jo vetëm një dru shumë i rëndësishëm për qytetin ton, por është dhe vazhdimi i traditës, vazhdimi i prallave të mitrushit me të cilët ne jemi rritur. Hapja e butave të verës, së prodhuar në mënyrë artizanale së bashku me gështenjat e pjekura, janë dy nga elementët mikpritës të Pogradecit, që sillen në vëmendje përmes kësaj feste dhe që synojnë të promovojnë traditën vendas. Buta zakonisht në Pogradec hapen ditën e Krishtlindjeve, 24 dhjetor. Në atona e përdornin për përshesh verën, ne fëmijët prisnim paluzena po peltëm në verë, dërsa prindrit tanë prisnim mbushtin kupat. Gëzohemi që ka dalë vera re dhe ne festojmë gjithë bashkë, domethënë ato festojmë gjithë bashkë, dhe kjo është një element shumë i mirë dhe duhet promovohet si për ne, si për qytetin e Pogradecit, por dhe për vizitorët që vinë e vizitojnë shumë të nga jashtë vendit. Edhe mendoj që do të futet dhe në guidat turistike kjo mënyrë që kanë traditë për vjetësarët. Pjesë e kësaj feste bëhen edhe prodhime të tjera artizanale, ekspozita dhe konkurse që plotësojnë kornizën e traditës pogradecare.